Opozita ka qenë dhe është kryet detyres, presidenti ka qenë dhe është lartësinë detyres për të mbrojtur kushtetutën në kushtet e një shteti, i cili është i gjithi në funksion të mafjas, të ndragetës, se Erjon Velijas, të oligarkëve dhe kriminelve të Edi Ramës, fundi i pengmarjes së shqiptarëve të shtetit është i afërt, shqiptarët janë të bashkuar dhe përmes këtij bashkimi dhe fuqisë të bashkimit 25 prilli do të jetë dita e ndryshimit, dita kur do të fitojnë gjithë shqiptarët. Zoti Basha, a ka lidhje kjo ngjarje ditës sotme me faktin që Frymarrja Demokratike bëri aleancë, u fut në koalicionin tuaj? Hakmarrja është i pari më dallues i Edi Ramës në këto 8 vite. Dhe pa diskutim, kjo është dhunë ndaj opozitës. Është dhunë ndaj mendimit lirë. Por kjo nuk na trem, as na shkurajon. Sepse dhuna ka qenë e vetmja alternativë që ai ka patur për shqiptarët. Ndërsa alternativa jonë është alternativa ndryshimit, është alternativa shpresës, e cila vjen përmes bashkimit që do të sjellë fitoren më të thellë në 30 vite të vullnetit të shqiptarëve të lirë që u ka ardhur në maj të hundës. E gjikoni të arsyeshme reagimin e presidentit Meta në këtë lloj situate, duke qenë se u konsideroni këtë lloj fakti që sapo fat pak momente më parë? Unë ju bëj thirrje të gjithë gazetarëve profesionist, edhe kur ndodhen në dhunën e regjimit, siç është rasti i disa televizioneve, që të pasqyrojnë me objektivitet atë që ka ndodhur.